Klubi futbolistik i vajzave të Prishtinës të shoqëruara me trajnerin Musa Selimi dhe themeluesen e klubit futbolistik të vajzave Armenda Filipaj kanë qëndruar në Barcelon, ku kanë qëndruar për 5 ditë, ashtu një javë po themi më mirë, dhe kanë zhvilluar stërvitje të rregullta e të ndryshme, duke bërë edhe një ndeshje miqësore me vajzat në Barcelon, por që unë kam kënaqësinë që detajet më të hollësishme rreth eksperiencës së vajzave çikave po themi kështu më mirë sepse tingëllon më bukur, kam kënaqësinë që të diskutojmë bashkë me Armenda Filipaj, themeluesën pra e klubit futbollistik të vajzave dhe Musa Selimin trajner, të cilët i kam këtu në studio dhe të flasim në detaje më të hollësishme. Faleminderit shumë për kohën. Faleminderit juve. Atëherë, udhtimi i juaj drejt Barcelonës është bërë pas ftesës që ju keni pranuar nga klubi futbollistik atje. Unë do doja që të flasim fillimisht se si erdhi mundësia për të shkuar atje në Spanjë konkretisht. Armenda. Fillimisht faleminderit për ftesën. Ftesa për Barcelonë është pjesë e strategjisë zhvillimore të klubit ton. Veti me që në fillimin e themelimin e klubit ne kemi mendu cilat kanë me qenë aktivitetet më të mira, cilat kanë me kontribu më së miri në fuqizimin e vajzave në vend, futbol në vendin ton. Duke pas parasysh që ka edhe klubet të tjera, cilat garojnë në kuadrë të ligës vajzave U17, ne kemi mendu të bëjmë diçka më ndryshe, t'ju japim vajzave dyrë të tjera që janë shumë më të rëndësishme edhe që sigurisht ju ndihmojnë edhe më shumë në ndërtimin e karrierës së tyre. Madje njëri nga jemi kujdes fillimisht anëtarët e bordit janë persona që mund të bëjnë ndryshime, që kanë bërë ndryshime në fushat e tyre, po gjithashtu edhe mund të bëjnë ndryshime edhe në futboll. Njëri nga anëtarët e bordit tonë është edhe themeluesi i klubit, fan klubit të Barcelonës për Kosovë, i cili jeton në Barcelonë, më thon prej tij kemi kërkuar me na mundsu, më thon çasje tek Barcelona, edhe një ftesë ku do të kishim mundësi me shku me vajzat tona. Ftesën e kemi marr fillimisht një ftesë kemi marr në pandemi, më njëherë mbas pandemisë, po ka qenë pamundur të realizohet për shkak të vakcinave. Dhe kështu që kemi shtypur në një moment tjetër ku nuk kur do të hiqen vakcinat, sepse nuk kemi dashur të vajzat të optimuarin të 3 vakcinat vetëm për një vizitë një javore në Barcelonë. Mandej në momentin, domethënë tash në prill kur morëm ftesën, ftesa ka ardhur direkt nga Barcelona, edhe vajzat janë ftuar të stërviten gjatë gjithë javës, njëjtë me gjitha vajzat tjera që stërvisin në kuadrët e Akademisë së Barcelonës. Ato kanë pas stërvitje të veçanta, domethënë vetëm ato, bashkë me trajnerët tanë edhe me fizioterapeutët dhe trajnerët e Barcelonës. Ka qenë një eksperiencë fantastike, domethënë me fillimisht sa kemi mbrinë në aeroport, na kanë përcjell. Mikpritja ka qenë fantastike, domethënë gjatë gjithë kohës, gjithë vizita ka qenë full of adrenalinë ashtu. Në momentin që kemi aterru në aeroport, ka prit autobusi ekipit të parë. Do thonë, me njëtin autobus me cilin shëtitën edhe shkojnë në ndeshje edhe dalin prej stadiumit vajzat e ekipit të parë të Barcelonës, me po të njëtin janë prit vajzat tona. Më thonë, mandej janë vendosë në hotel të nesëm në njëti autobus ka ardhi ka mbarë për stërvitje. Ka që një përvoj jashtëzakonisht e mirë, të shta për pjesën e stërvitjeve, mirë mundet me bisedu trajnerët pofa, mus. Po, fillimisht faleminderit për ftesën, ato që përmendet edhe ju edhe kryetarja, unë publikisht e falenderoj Armenën për këtë angazhim të jashtëzakonshëm, se s'ka qenë lehtë, dim problemet me viza, edhe ndoshta edhe në momentin e fundit nuk kemi besuar mirë, po jashtë i morëm dhe u thuam atje pa telashe, një mikpritje ngrohtë nga ana organizatorëve, e dini që edhe si region e kemi shumë përbashkëta Kosova me Katalunin, po ajo që është e rëndësishme, është stërvitjet e vajzave me trajner të akademisë, ishin stërvitjet përbashkëta. Vajzat tona tregun cilësitë e tyre, cilësitë e tyre edhe në stërvitje dhe si bazë bisedave që kemi pas me trajner edhe ata e pranuan që vërtet ka vajza me shumë cilësitë dhe premtojnë që në të ardhmen do të bëhen ndoshta disa prej tyre edhe pjesë e futbollit profesional të vajzave. Mbështetja s'ka mungu asnjëherë edhe prej klubit këto muaj sa unë jam klub. Vajzat kanë një interesim të madh dhe po ashtu edhe paraqitje të mira patëm në dy ndeshje. Derisa në ndeshjen e parë e kemi humbur ndeshjen me një ekip e cila pritet që të garojë në Superligën e Spanjës në edicionin e ardhshëm
për U17, lojën e dytë ku kem pas edhe drejtorin e Akademisë Barcelonës prezent, e kemi fitu ndeshjen bindshëm me një kundështar në region të Barcelonës, e që vajzat tona patën vërtet paraqitje shkëlqyeshme me shumë gola, shumë aksione të rrethshme, çka na bën me dije që ne duhet punojmë shumë më shumë që vajzat tona të merrem me futbol dhe të mbështesim jo vetëm familja, po edhe shoqëria në përgjithësi, edhe mediat, sepse zakonisht ne bëjmë pak më shumë të djemt, unë kam qenë trajner i shumë ekipeve të djemt, mirë po, për erë të parë, tash punoj me vajza dhe është knasi vërtet sepse motivin e kanë shumë të madhë dhe po ashtu janë të disiplinuara dhe i përgjigjen çdo herë kërkesave të trajnerve. Kështu që një rrugëtim i shkëlqyeshëm me një përvojë shumë të madhe që do të na mundësoj edhe në të ardhmen që këto vajza të formësohen edhe më tepër. Ajo që fare ka bërë akoma më të veçantë këtë vizit në Barcelonë është se vajzat kanë pasë mundësin që të shuan edhe gjysmë finale në mes të Barcelonës dhe Chelsea. Si e përjetuan, si e përjetuat edhe ju, sepse besoj se ka qenë edhe një ndjenje veçantë i shihje nga afër ato ndeshje. Ishte shumë emocionuse, kur në mesin e 70.000 tifozve një ndeshje gjysmë finale Ligës Kampionëve me Chelsea dhe Barcelonës, e ku tërë qyteti jeton me futbol atje, jo vetëm me futbolin e djemve, po kjo ndeshja dëshmoj që jetojnë edhe me futbolin e vajzave dhe fatmirësisht edhe shkun finale, tash pritet ndeshja Barcelona-Wolfsburg, e që do tjetë një finale shumë e madhe, ne sigurisht do të bëjmë tifo për Barcelonën, sepse vetë drejtori akademisë edhe i klubit, pas ndeshjes erdhe dhe ju udhëroi dhurata edhe presidentes klubit Armendës, edhe lojtareve, kështu që një mikpritje jashtëzakonshme dhe unë po them edhe njerë, vajzat me padurim e kam prita ndeshje dhe ndoshta në ëndrat e tyre, disa për tyre, shofin veten që ndojnë dit mund të lozin në Camp Nou, që është tempull unik i futbolit botëror dhe i qytetit, ku i dim që tashmë Barcelona veç e dim me shumë Liga Kampionëve, me shumë suksese në arenë ndërkombëtare. Arminda, këto vizita mund të jenë një lloj shkasi, arsye që këto vajza më pas të jenë edhe pjesë e këtyre ekipeve të mëdha botërore? Besoj, ndoshta këtë përgjigje më mirë ta jap prova, po unë e bëj të pamundërën që aty ne me përshtat kërkesave që marrim nga trajnerët, po pse jo edhe me jap mundësi edhe jashtë vendit me lujt. Vizita në Barcelonë ka qenë ma shumë se sa miqësore, dhe më dhënë ka qenë si loj vizite studimore për vajzat. Vajzat të aman një në trajtusit, gjitha vajzat tjera të Barcelonës dhe kanë stërvidë, me thunë sikur me qenë banore të Barcelonës, jo si turiste, që është zakonisht ndodhë. Unë menoj që kanë pasë raset e tjera, edhe pikrisht edhe me Barcelonën kemi me vazhdu bashkëpunimin, do shta shumë shpejt kemi pasë edhe një marveshje të përbashkët për fuqizimin e vajzave në vendin tonë. Po, dishta me përmendet një sen tjetër, klubi jonë është i vetmi që i stërvit vajzat nga të gjitha komunitetet. Dhe me thonë, kemi themelu ekipin e vajzave në Brezovicë, në Graçanicë, në Dragash, edhe po këto vajza luin edhe në Ligën e Kosovës, bashkë me vajzat tona, dhe janë vajzat e vetme, të cilat kanë ID të Kosovës, dhe luaj në kuadrë të Ligës të organizuar nga Federata e Futbol të Kosovës. Dhe po të njëjtat i kemi marrë edhe në udhëtimin tonë në Barcelonë, edhe po të njëjtat kanë luaj, dhe me thone, kanë përfaqësu klubin me panelat e Prishtinës në Barcelonë. Kur përmendim futbolin, disi me njëherë në shkon mendja se ky mund tjetë një sport që luajnë gjinia mashkullore. Arminda, mbështetin aqë sa duhet vajzat, qikat në mënyrë që të kenë një të ardhme të ndritur në këtë aspekt, po fillojnë fillimisht nga familjarët, familja e tyre. Po, edhe më herët e kom përmend që diskriminimi paparazia gjinore fillon në familje, gjithmonë nëse janë më shumë se 2-3 fëmijë, gjithmonë djali i jepet përparësi më shumë se vajzave, po mendoj që gradualisht ka me ndryshu kjo mentalitet, sidomos me vizita të tilla edhe kur e ngrejmë futbollin e vajzave një pikë kaq të lartë, siç kemi ndunë me ngritë këtë rast, edhe vetë prindrit vetëdijsohen edhe shohin, madje kemi edhe shembuj konkret, kemi kosovare Aslanin, e cila luan vitin e sezonit e kaluar ka luajtur me Real Madridin, tash po luan për Milanin, më thonë edhe e shoj njerëzit që s'ka lidhje gjinia, më thonë është në pytje talenti, nëse ka talent, nuk ka lidhje qëfar gjinie ka. Edhe po mendoj që edhe numri për rritet në klubi vajzave vazhdimisht, gjdo dit kemi registrimet reja, edhe prindrit për shohë dhe pasionin e prindrit me i sjellë, më thonë nuk i sjellë vish me i largu prej lojrave elektronike, po i sjellë edhe i për sjellë, interesohen për parimin e tyre. Ma mendja që gradualisht kemi me thy
këtë tabu, edhe vajzat nuk kanë me pas para gjykime dhe kanë me ushtru futbol, kanë me lutje edhe kundër djemve, ndoshta pa para gjykime. Dhe të shohim se cilët janë më të zotët më andej. Derisa shumë nga vajzat po tregojnë interesim shumë të madh për të bërë futbolliste, në anën tjetër ka edhe prej atyre që duan që të bëhen edhe refere, nuk është kështu? Sakt është, ne bashkëpunojmë ngushtë si klub i Prishtinës me shoshatin e referve edhe lidhen regionale në Prishtinë, po edhe me Federatën e Futbollit, me shoshatin e referve për kategoritë të reja. Dhe në këtë drejtim, mendoj që ma shumë është kompetente Armenda, e cila veç ka fillu këtë bashkëpunim ma herët se sa unë kam marrë në klub, edhe di që shumë vajza veç tashmë i kanë kry kurset për refer, edhe tash janë pjesë e referimit edhe e kryjnë me shumë pasion dhe janë shumë cakta, s'paku deri tash kemi marrë sinjale që do të bëhen refere të niveleve shumë më të larta se sa që janë vetëm për kategoritë reja. Kjo është shumë e rëndësishme dhe është mirë ta dëgjojmë. Dhe për fund do doja që ta përmbyllim bisedën se kur do të jenë lojrat e radhës. Kur do të kemi? Të dielën. Zotri Selimi, po. Të dielën ne kemi ndeshjen kampionale, Prishtina, klubi i futbollit vajzave luan kundër Ilindjes, do të jetë ndeshje tipike kampionale, si shtemin e në jargon e futbolit. Tash do të vinë me entuziazm, sepse po këthin nga Barcelona, sigurisht kanë qka... Të mbushura energji, të si. Mbushura me energji shumë, edhe me kujtimet matë mira nga një qytet shumë i bugur, shtu që shpesojmë tjetë një ndeshje e mirë dhe dvajzat paracitin ashtu t'i kryin dhe tyra cilat ne do t'i apim parandeshës. Armenda, Zotri Selimi, ju falenderoj shumë për kohën që ndajtë dhe në datë informacione sa i përket vizitës suaj në Barcelonë. Falenderit edhe Radio Televizionin 21 që ka bërë një punë të jashtëzakonshme që e ka mbështetë këtë vizitë në Barcelonë dhe uroj që edhe klube tjera po edhe ne të vazhdojmë me kësi vizita sepse këto e ndihmojnë edhe zhvillojnë jashtëzakonisht shumë e formësojnë një futbolliste, një tre që të ketë një tarme më të sigur dhe talentin e tyre ta qesin si përfaqe. Janë shumë të rëndësishme. Arminda, falenderit shumë. Falenderit ju, dhe unë kisha pasqef me falenderu në bështetësit të tonë, dhe më thëmë presidit, gjitha aktiviteti është realizu në patronatin e presidentes Osmani. Madje nga kanë ndihmu dhe Federata e Futbolit, nga kanë ndihmu edhe Marigona Hill, edhe Rekura, Komiteti Olimpik, me transportin, edhepse Komuna e Prishtinës, pa tjetër, Komuna e Prishtinës, edhe jemi ashtë zakonisht mirë njësë, sepse pa mbështetjen e tyne, nuk besoj që kishë mujtë me ndodhë kjo temë. E gjithë kjo. E gjithë kjo, së është e pa mundër. Falemderit shumë. Falemderit juve.